shkon lapaj tek drejtësia sot tek ne? Ose apo shkon aty ku duhet ose ku ti do dohet ishte? Unë mendoj që unë kam qenë një nga mbështetësit e gjithkohshëm të reformës në drejtësi. Dhe kjo lidhet me koherencën. Jam po të hapësh intervistat e para 7-8 viteve kur ka nisur, jam një nga njerëzit që ka bërë edhe kritikat e para ndaj reformës, kur askush s'bënte. Për mënyrën se si po aplikoj, po unë vazhdoj të jem pro reformës në drejtësi, sepse mendoj që shoqërit bëhen më të mira duke hedhur hapa përpara, qoftë dhe duke gabuar. Ha? Tani, për mua reforma në drejtësi është në themelin e vetë është SPAK, struktura e posaçme, sepse ajo është struktura që do kontrolloj dhe vetë gjyqësorin. Në kuptim të korrupsionit, abuzimit, shpërdorimit të detyrës okay. Të korrupsionit, ndjes. Sepse e ka kompetencë. Dhe unë besoj që ajo strukturë po jep shenja jetë dhe besoj që do jetë në anën e dur të historisë. E kam bindje. Të falenderoj shumë. Edhe unë ju për hapësirën edhe shkënaqësi gjithmonë.